Siete que me pasó de accidente en la ruga Hirse de Sarandos, un vendoso enterrado con el insomineve, para regular el tráfico, después de un suave de 10 años para el accidente. Un dos socios que está en Bashkir, si a 10 días, resulta que el accidente me suma como. Pero ya me pone preferencia, si en la ruga es pez, de este rotondul e Himalas, i-am băr mbi 5 hyrje dalje. Edhe në vajtje, edhe në ardhje. Të tjerë, gjitha biznesi janë penalizuar. Po jo më keq që është shtuar, aksidentet janë shtuar. Pavarësisht se nuk ka patur aksidente tragike, po ka patur karambole me makina, sepse makina ikën me shpejtësi lëshohet nga lart, duke ditur që nuk ka më dalje. Duke patur dalje, ka ndodhur aksidente para në javë të thoshja, dhe ishte ajo, është emergjente, e para nuk ka sinjalistik horizontal, s'ka fare, e para që i mungon. E dyta, ne jemi të tërë qytetarë, pasaj jemi qytetarë, do një projekt emergjent, ndarje me bordur. Unë dëmtojmë i pari, po mi dëmtojmë së ta humasën jetën. Sepse jam ndodhur, tek mos e zëmë emra, sepse i dini shumë mirë, ose bëjë me trafik në darë që mos të kthehet më dhe të bëjë me rotondo të vejtë të kthehet atje, ose në atë mënirë i kështuar aksidentit maksimalisht më kejtë nga qarë ishe. Se ishte edhe e hapur dhe kishë mundësi. Për këtë do kërkoja maksimalisht një projekt emergjent të bëjë me trafik në darë që dhe një projekt me një lule në mesë, sepse bashkë i ka mundësit, edhe mundësit financiar gjendesh, dhe do ishte edhe gjë bukur. Hipën makina në trotuar me zgjith shpejtësin a 3-4 dite, mund të bënde pas atë fëmijë me trotuar që jetë, mund të bënde të sopa, fashkisit zotë i e shpëdoj. Ata jini diska të ndjeshëm për diska më të mirë, që ajo nuk e rregullon, ajo e ka shtuar më shumë rrezikun për aksidente.